Më shumë se 172.300 kriptomilioner, do me thënë njerës që zotërojnë kriptomoneda me vlerë më shumë se 1 milion dolar, u numëruan në mbar botën nga Handlium Partners. Si pas kompanisë që këshilon klientët e pasur për çështjet e emigracionit, kriptomilionerët janë rritur me 95%, krahasuar me vitin e kaluar, ndërse milionerët e Bitcoin janë rritur me 111% në 85.400 njerës. Për momentin, ka 28 njerës në mbar botën me një portofol kriptomonedash prej mbi 1 miliard dollarësh, ndërsa vlera totale e tregut arrin në 2.3 trilion dollar. Është e qartë se kriptovalutat po bëjnë gjithnjë më shumë pjesë e financave kryesore. Kjo rritje nuk po kalon pa u vënë re nga vendet që synojnë të arrijnë këto përfitime. Handlium Partners po shënon një rritje në mesin e klientëve të saj të kriptomonedave me vlerë të lartë neto, që kërkojnë opsione alternative të qëndrimit dhe të nënshtetësisë. Këta nomad digital nuk po ndjekin vetëm trajnimin më të mirë tatimor. Ata janë në kërkim të juridiksioneve që kërkojnë inovacionin dhe ofrojnë një disë regulatore që favorizojnë ambicit e tyre të decentralizuara, theksoi kompania. Por cilat janë destinacionet më tërhejse për kriptomilionerët? Singapori është në krye, ndjekur nga afër nga Hong Kongu dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Në Evropë, Maltë dhe Kipro ofrojnë programe posaçërisht për investitorët e kriptomonedave, ndërsa Zvicra tërheq milioner me luginën e kriptove në kantonin Zug.